Përshëndetje shikues të ndëruar, mirë se takohemi në emisionin Profesion. Jemi rikthyer sërish me këtë emision dhe kësaj radhe kemi përzgjedhur liçenin e Shkodrës ku ta realizojmë këtë emision. I ftuari jon i këtij emisioni është arkitekt i ri nga Amalësia, magjistër Anton Vulaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe dua t'ju përgëzoj në punën tuaj që e bëni si media vetme shqip në Maltëzi. Midis Podgoricës, Prishtinës, Tiranës dhe Amerikës. Përse ju zgjodhët pikërisht Universitetin e Tiranës? Po, duke shletuar, në më thënë, universitetet që përmendet ju, mendimi im ishte se zgjidhja ime më e mirë do të ishte Tirana, duke ditur se kisha një mundësi të mirë për të shkuar në Amerikë dhe për studiuar, të më thënë, me bursë, por aty nuk kishte arkitekturë dhe unë, qëllimi i vetëm, domethënë gjatë gjithë jetës, ishte të studoj arkitekturën, ashtu që zgjolla Tiranën. Mund të na flisni pak për jetën tuaj studentore në Tiranë? Jeta studentore thuhet se është janë ato vitet më të bukura të jetës. Dhe posaçërisht jeta studentore një arkitekti është ndoshta edhe më e bukur. Normalisht se ka të mirat e të vështirat e veta, por që për mendimin tim jeta si student është ajo etapa kohore më e bukur e jetës e një triut. Bazat të cilat ju i keni marrur në gjimnazin 25 maj në Tuz, a ishin të mjaftueshme për studimet tuaja? Bazat që kam marrë në shkollën e mesme 25 maj në Tuz, mund të themi se ishin mjaftueshme, por jo edhe aq. Gjimnazi, apo saksisht disa profesorët në gjimnazin e Tuzit janë njerë që punojnë shumë, por që ta themi të drejtën lepër të dëshiruar. Do të thënë, mendoj se duhet të shihet më detajisht kjo çështje dhe duhet të përmirësohet puna dhe leksioni i profesorëve apo seminaret e profesorëve, sepse shkolla e mesme 25 maj apo shkolla e mesme një triut që do të vazhdojë nëse shkollën është pika kyçe për të ardhmen, sepse po të vazhdove universitet do shohësh në qovë se, dhe më thënë, endjena sigurin e vetë, apo mungesat e veta, direkt sa hynë në universitet. A hase në diferencë në base midis teje dhe studentëve të tjerë nga Tirana, kishtë ndo një në diferencë? Normalisht që fillimet janë shumë të fështira, sepse duke ditur se kalon nga një shtet në një shtet tjetër, dhe më thënë, normalisht që do ketë mangësi, por si se si, pas vitit parë, vjen ajo koha që themi kështu e mërë vetën dhe vazhdojnë me shokët dhe shoqet e universitetit. Gjatë studimeve tuaja ju keni banuar në Tiranë dhe ne më sa dim, fakulteti juaj i arhitekturës është një ndër fakultetet më të shtrejtë. Kush ju ka finansuar përveç familjes tuaj në basë ndo një shoqat apo ndo një institucion tjetër? Përsa i përket pagesës universitetit, unë kisha fituar bursë, por normalisht se, do me thënë, gjatë studimeve ka hargjimet shumëta dhe hargjimet më të shumëta apo shpenzimet më të shumëta i ka mbuluar familja ime, por përveç familjes kam marrë, do më thënë, dy herë bursë nga fondi humanitar Malësia, të cilët i falenderoj shumë në emrin tim dhe gjithë studentve malësorë, gjithashtu edhe gjagja im i cili më ka ndihmuar shumë gjatë 5 viteve të studimit. Sa të lehta apo të vështira kanë qënë vitet studentore për ju? Po, normalisht që studimet e kanë atë vështirësinë e vetë, sepse duhet të lexosh, duhet, do më thënë, themi kështu të flasësh me vetën, të thuash që duhet, kam ardhur këtu për të bërë diçka. Por, normalisht që e ka dhe bukurinë e vetë, sepse njef njerëz të rinë, njef profesor të cilët japin leksione në universitete botërore dhe kështu me radhë. Përveç studimeve të thjeshta të themi kështu, ju keni përfunduar edhe magjistraturën në Tiranë. Cila ka qenë tema juaj e magjistraturës? Po, fillimisht dua të them se tema fillestare të cilën unë desha ta zgjedhi ishte plani urbanistik i Tuzit. Po, duke e ditur se nuk kishte material bollshëm sa doja unë për ta shtjelluar këtë temë, zgjolla një temë tjetër e cila po ashtu për profesorët e mi ishte shumë interesante. Zgjolla, do me thënë, stara varosh, apo varoshën e vjetër, ta themi kështu më të shqiptuar trungun e qytetit Podgoricës, stara varosh. Kjo ishte një temë shumë interesante, sepse ishte, do me thënë, qyteti i vjetër, apo trungu, ku, do me thënë,
un kam bërë si temë rivitalizim urban arkitektonik i Staravarosh. Do doja të ndërlidhesha pikërisht me këtë përgjigjen tuaj se si ju e shihni nga ana juaj profesionale si një arkitekt pikërisht të komunën urbane të Tuzit. Po, komuna urbane e Tuzit, apo dhe më thënë Tuzi, si plan urbanistik nga investrimi im, normalisht që ka ato mangësitë e veta, sepse në Tuz, apo mund të themi edhe në gjithë malësinë, mbizotron ajo arkitektura vernakulare, që do thotë që njerëzit kanë ndërtuar si pas dëshirës vetë, pa plan apo pa një rregullore. Gjithsesi, dhe më thënë, ka të mirat e të këqijat e veta, por normalisht që le për të dëshiruar, shpresojmë që në të ardhme të bëhet diçka, sepse ka shumë vend që Tuzi të jetë më i gjallë, do të thënë t'japin atë gjallërinë vet, dhe të jetë ai një qytet konkurent në Malin e Zi. Ju sot jeni një i ri i diplomuar, një arkitekt i diplomuar. Cilat janë ato të ardhurat ose të themi kështu, ato që i pret një arkitekt i ri në Malsi? Normalisht që arkitektura sjell të ardhurat mira, por qysesi unë si arkitekt i ri, për fillim nuk është keq, po shpresojmë në të ardhmen që të ketë më shumë punë, që njerëzit fitojnë kulturën që pa arkitekt, pa urbanist, dhe me thënë nuk duhet të punojnë, nuk duhet të zbatojnë në ndërtesë. Kështu që edhe ne, me fitimin e kulturës të njerëzit, do kemi edhe ne më shumë punë, dhe besoj edhe qyteti jonë dhe jetë me i bukur, dhe me i regulluar. Mund të nga tregoni se me cilin stil Anton Vulaj karakterizohet? Po, përsa i përket stilit arkitektonik, mua më pëlqen më së shumë ti të themi kështu stili neoklasik, por gjithashtu edhe stili kontemporan i shekullit 21. A jeni i punësuar mbase? Për momentin nuk jam i punësuar, për fat të keq, por sa po kam mbaruar praktiken tek shoqata arkitektëve të Malit Zi, shpresoj në të ardhmen, në një të ardhme të shpejtë. Cilat janë punimet tuaja deri më tani? Po, punimet e mia deri tani themi janë të shumta. Domethënë mos përmendim këtu punimet e fakultetit, por nuk mundem pa përmend domethënë punimin e fundit nga fakulteti, punimin e diplomës, rivitalizimin urban dhe arkitektonik Staravarosh. Pastaj disa punime vilash në Malsi, në Podgoricë, në Tiranë, interiore e kështu me radhë. Me sa jemi të informuar, për shumë arkitekt është rëndësishme pjesëmarrja në konferenca. Në sa konferenca ju keni marrë pjesë? Po, për një arkitekt dhe për një urbanist, shumë rëndësishme marrja pjesë në konferenca, sepse ato janë pasuri dhe mbushje për një arkitekt. Unë kam marrë pjesë në 4 konferenca ndërkombëtare, dhe me thënë e para ishte në Tiranë, që kishte si temë arkitekturën italiane në Shqipëri, pikrisht në Tiranë, e cila organizuan nga ambasada italiane, dhe ishte një gjë shumë serioze, shumë e bukur. Konferencë tjetër shumë e rëndësishme për mua ishte marrja pjesë në konferencën internacionale të arkitekturës, që kishte titull Mjedisin dhe arkitekturën, e cila bëhej në Budva, ku pjesëmarrës ishin mes tjerash Viviana Musketola, që ishte një ndër antarët e studios një nga më të famshmet e botës Zaha Hadid. Pastaj shumë arkitekt tjerë të botës si për shembull Idris Turato nga Kroacia e tjerë. Për shumë arkitekt është mjaft e rëndësishme që punimet e tyre të botohen nëpër kataloge të ndryshme, mbase ju keni pas ndonjë botim. Për fat të mirë unë kisha një botim timin dhe domethënë vitin e kaluar u shpall një konkurs në Ministrinë e Zhvillimit Urban, që të konkurojnë me ndonjë punim i cili nga Ministria do të merrej parasysh dhe ndoshta edhe do zbatohej. Dhe unë kështu mora pjesë, projekti im u pranua dhe ishte shumë i suksesshëm, gjë që para disa ditëve ai edhe u botua në revistën e Ministrisë së Zhvillimit Urban. Ju si arkitekt, ku jeni më shumë të fokusuar, tek shtëpijat, banesat, ndërtesat, rrugët, apo në gjërat të ndryshme? Profesioni im është, domethënë, arkitekt dhe urbanist, ashtu që unë jam i fokusuar edhe tek shtëpitë dy kaçe deri në tetë kaçe, pastaj domethënë planet urbanistike të përgjithshme të një qyteti apo të një zone banimi, interior design që domethënë pjesën e brendshme të një shtëpie apo lokali, exterior design e kështu me radhë. Do donim të dinim se sa kohë juve ju nevojitet që të ndërtoni një projekt, pikërisht me ditë mbase më mirë ta caktojmë.
Po do me thënë për një shtëpi banimi, për një vilë dy kashe, po themi, duhet një kohë e caktuar nga 3 deri në 7 ditë, do me thënë deri një javë. Pastaj për një plan urbanistik, plan të një qyteti, duhet do me thënë nga 20 deri në 20 ditë, në që ose është grupi maj vogël, pastaj varet se në që ose është grupi maj malë, duhet me pak ditë. Pastaj ka dizajn për shembull të ambientëve të mbrendshme, që quhet interior design apo exterior design, edhe këtu varet domethënë nga sasia punësh, se sa i madh është ambienti, domethënë nga 5-6 ditë deri në 10 ditë. Sa lehtë apo e vështirë është puna e një arkitekti? Po, puna e arkitekti është domethënë sa është e lehtë, aq është edhe e vështirë, sepse ke të bësh me lloj-lloj njerëzish, me lloj-lloj shijesh, me lloj-lloj partish, me lloj-lloj domethënë ekzistencash, të cilët dikush do një far stili tjetër, dikush ka stilin e vet që thotë a mund të ma gërshëtosh me një stil tjetër, domethënë janë stilet ndryshme, por është një rast i bukur në një konferencë që kisha marr pjesë në Budva, ku një arkitekt na tregon për pikërisht për këtë pyetje. Thotë i kishte ndodhur që në Kroaci, në një vend në Zagreb, kishte pasur punë me një klient i cili i thoshte duan një shtëpi, duan një vilë dy katshe, por e dua pa balkon. Pastaj e merrte përsin telefonin e i thoshte nga ana perëndimore dua balkonin sepse ma kërkon gruaja. Pastaj pas disa ditëve e merr prapë i thotë a mund të ma bllokosh gjithë pamjen e balkonit sepse nuk dua që gruan të ma shohin dikush tjetër. Domethënë është arkitektura ka bukurinë e vet, po domethënë gjatë gjithë jetës ke të bësh me njerëz të tillë që njëherë duan diçka, pastaj ndryshojnë. Domethënë, më pëlqente më shumë që një klient thoshte dua ta bëj një shtëpi, a mund më japësh ti idenë tënde, jo të ndërhyj në stilin në shijet e tua si arkitekt. Cilat janë planet tuaja në të ardhmen? Po, planet e mia për të ardhmen si ri janë shumë, domethënë, një plan të cilin për momentin e kam ëndër është që të vazhdoj doktoraturën. Pastaj normalisht se plan tjetër do ishte që gjeja një punë të mirë, po gjithsesi do shohim. Ku mendoni ta vazhdoni doktoraturën? Po, për doktoraturën kam, domethënë, kam menduar shumë, por një dëshirë e imja do ishte në Zagreb ose në Vjenë. Gjithsesi do ja lëm të ardhmes. Po ku e shihni ju të ardhmen tuaj? Po, të ardhmen time dua të them kështu, do doja ta shihja në Tuzë, domethënë në Malsi, në Malzi, por duke e ditur se si arkitekt apo të themi kështu me shkurt si shqiptar nuk kemi drejta sa duhet, do të shohim, por gjithsesi do mundohem që të mbijetoj apo të mbijetojmë gjithë si arkitekt që sa jemi që të rrim këtu e mos largohemi nga ky vend jonë.
Mua së mbetë gjë tjetër vetëm të ju dëshiroj suksesën në të ardhmen dhe të ju falenderoj për kohën që na serviret për emisionin tonë. Ju falenderoj shumë për ftesën dhe falenderoj televizionin Bojën që është dritarja e vetme për shqiptarët në Maltëzi. Shikues të nderuar, unë do doja të falenderoja edhe dy zotërinë të cilët na mundësuan realizimin e këtij emisioni pikërisht në këtë pamje të mahnitshme, Vasel dhe Marian Dëtvukaj. Këtu kemi ardhur në fund të emisionit ton profesion, faleminderit që na ndoqët, bashkë mirë pafshim.